Seanca ankimore për shqyrtimin e ankesave për 33 të dënuarit në rastin lagja hetrimave u zhvillua pa prezencën e të dënuarve. Avokatët e të dënuarve sot dan përfundime mbi vendimin e shkallës së parë. Avokati i disa prej të dënuarve në rastin e Kumanovës, Elenko Milanov, gjykatës së apelit i tha se rasti i lagja hetrimave nuk ka lidhje me terrorizmin. Për të konsideruar si e tillë, tha ai, duhet të ndodhni sulme ndaj qytetarëve të pafajshëm apo institucioneve shtetërore. Ai tha se gabimi bazë gjatë kësaj procedure është tek prokuroria dhe kualifikimi i lëndës si terrorizëm. Nuk ka fakte dhe argumente të mjaftueshme që dëshmojnë se ky është akt terrorist. Është fakt se policia ka intervenuar në bazë të urdrit, por nuk ka prova të sakta se kush ka filluar i pari të shtënat. Rezistenca ndaj policisë është diçka tjetër nga terrorizmi. Vrasja pjesëtarëve të policisë në këtë rast mund të kualifikohet me veprën vrasje, ku parashikohet i njëjti dënim dhe nuk ka çfarë të dëshmohet. Ekziston urdhri për aksion, pastaj intervenim dhe rezistent që nuk e mohon asnjë prej të akuzuarve dhe janë policë të njerë. Avokati Nasser Raufi thot se para kush që të flitet për terrorizëm është që target të jetë populata civile, e që në këtë rast nuk është. Ai shton që edhe përkundër shumë shkeljeve ligjore qëndron arsyeja sepse duhet të hiqet akt vendimi i shkallës së parë. Ushte, ako se se kate, vo stadimot në ispituvanja në opinetite, unë i sami si kaja deka se... Ata prej në fillim patën thënë se ndjen fajtor që kanë ardhur në një shtet të huaj me armatim, por në asnjë rast nuk pranojnë kualifikimin terrorist. Ata ndjen veten si luftëtar për të drejta, dhe unë bajtojmë se nuk janë terrorist, nuk ka asnjë të lënduar ose vrar prej civilve, dhe madje, disa prej civilve i kanë pritur të jetë mirë qytetarët e Kosovës. Avokati Ibrahim Bajrami tha se lënda që në fillim duhet të kualifikohet si organizat guerrile, por jo edhe terroriste. Nëse kualifikimi juridik ishte më adekuat dhe të akuzuarit në pajtim me këtë kualifikim juridik që në seancën e parë do të prononcoheshin në mënyrë të saktë, ka elemente për rebelim të armatosur, të organizimit gueril, që në lidhje me sankcionin penal nuk ndryshohet nga sankcionimi penal që është parashikuar për një organizatë kriminale dhe për terrorizëm, megjithatë ndikimi do të ishte i ndryshëm edhe ndaj të akuzuarve edhe ndaj procesit gjyqësor në përgjithësi. Vendimi për ankesat e shkallës së parë pritet të merret pas 3 muajsh pas përfundimit të seancës të Këshillit të Gjykatës së Apelit dhe e njëjta të publikohet.